Sot dua të të them duaje jetën. Duaje trupin tënd. Duaje mundësinë dhe vendin ku ti je, sepse Zoti të ka vendosur aty. Duaje. Duaje jetën. Çdo frymëmarrje tënden duaje. Sepse Zoti dëshiron të jetojë në ty. Shumë kanë filluar të mendojnë vetëm vetëvrasje qiellin, të iki, jeta do të shpëtoj. Fola dje me dikë dhe më tha, dua të vras veten që të shpëtoj. Unë dua të të them, jetoje këtë jetë. Zoti dëshiron që ti të rrosh, që ti të jesh mirë, që ai të jetojë në ty, që të të bëjë të suksesshëm, jepja mundësinë Zotit të jetojë në ty dhe shijoje çdo ditë të jetës tënde. Mëso ta duash veten. Zoti të do, të do me të vërtetë, prandaj të ka nisur këtu. Duaje jetën. Duaje.